ju keni kontakte të vazhdueshme me ndërkombëtarët. Në fakt që në fillim, që para 30 viteve, komunikimi ju me juaj, juaj me ndërkombëtarët ka qenë i vazhdueshëm. Kemi qenë pikë kontakti që atëherë dhe keni vazhduar edhe gjatë 8 viteve që ishte Zoti Basha, dhe besoj vazhdoni edhe tani në këtë situatë ku jeni pozicionuar me Zotin Berisha. A keni feedback nga ana e tyre lidhur me këtë situatë, veçanërisht po themi nga Partia Popullore Europiane, ku ju jeni pjesë? Ne kemi dashur edhe kemi pritur që në një çështje të brendshme të Partisë Demokratike të mos kishte prononcime, të mos kishte marrje pozicioni si në favor të njërës spalj, apo dhe tjetërës spalj, shka është arsyeshme. Privatisht, shqetësimi për të ardhmen e FD-s është i madh. Ka dhe figurat Partisë Demokratike që përveç se kanë të ndryshme, kanë protestuar për mënyrën se si Basha trajtoi lidhjen e gruas dhe forumin rinor, e kanë vënë në dukje edhe publikisht që çështja e përgjegjësisë për disfatën elektorale politike të 25 prillit duhet dali më qartë. Kush ka përgjegjësi dhe çfarë pasojash nxjerrë nga ajo përgjegjësi? Në që kuptim më qartë? Në kuptim që Lulzim Basha nuk mund të rekandidonte, nuk mund të ishte më kryetari i partisë për të sfiduar më tej qeverinë dhe Partinë Socialiste. Pra, po thoni partitë që drejtojnë edhe, po themi në vendet kryesore të Bashkimit Evropian, një pjesë e grupimit partive popullore evropiane, pjesë e qeverive atje, ndjekin këtë parim kryesor demokratik që kush humbet zgjedhjet? Në disa vende, kjo është parim absolut. Në disa vende tjera ku partit janë më të vogla, dhe më thënë, në sistemi politiki ju një 30 vjetë është bipolar, kemi një PS, për të ka dhe partit treta, por aji që nga dy partit e mëdha humbet zjedhjet, përgjësish ikën. Të njëtjen sisteme e kemi në Britaninë e Madhe, e kemi në Maltë, ka dy parti, dhe kjo ka dhe avantajin e qartësis, po ka dizavantajin e polarizimit dhe konfrontimit të ashpër, her pasere, si që kemi në Shqipëri. Shikoni Kosovën, shikoni Italinë, ku ka 3-4 parti, se cila me 20 apo 30%, dhe ato luhatën 25, 32, 27, ku kryetari nuk ka, do më thënë, qofse luhatët me 3-4% nuk është, a mund t'ja bidorheqe nëse jo, po nuk është e thënë, kurse këtu ku kemi një sistem politik dy partijak, dhe përqendrimi ishim adhatere, dorheqja është një, në Britani është bërë një tradite e njohur, për Britania ka ushtruar prej dekadash e shekuish këtë sistem. Dhe të ne, në shëmbuj që sola, bëhet tradit, po bëhet e normë statutore. Kjo nuk lidhet me, do më thënë, qëndrimi partive populore, nuk lidhet sepse gjithkush ka sistem në vetë politik, ka një numër partish, disa kanë 2, disa kanë 12 në parlament. Ne flasim për gjykimin e tyre, që ka qenë privat, sepse nuk do voliste të thuaj publikisht në raporti që ka një parti motor me Partinë Popullore Europiane, të thoshin, por shqetësimi që si mund të vazhdoj, do me thënë, në ratë parë, si që duam dhe ne, presin një opozit efektive. A mund kishim opozit efektive me të njëjtin figurë dhe 4 vitet arsme? Këtu shikojmë shqetësim dhe e kanë bajtur për brenda, me sa di unë, dikush edhe e ka thënë publikisht, në intervista. Kam protestuar për shkeljet e Bashës kundrejt dy organizatave partneret, cilat janë edhe ato në strukturat e Partisë Popullore Europiane, besoj kaq. Por më tepër, do më thëmë publikisht, do ishte e pavolitshme. Po këshu edhe Evropia, po. Në rast të një situate kur... Prandaj, do më thëmë që ti kthehemi kësaj, kjo është përgjegjësia individuale, politike në këtë rast është jashtëzakonisht. Përgjegjësia individuale është diçka që duhet zhvillohet, por nuk është dhe aq e theksuar. Po sidomos në politikë del më pas e shikojnë gjithë. Nuk mund të thuash që, siç po dëgjojmë tani, këto 6 muaj, që mua më desh 8 vjet që të emancipohem nga Sali Berisha, tani në opozitë. Tani më lini edhe 8 vjet në opozitë që të emancipohem nga Edi Rama. Nuk shkon, nuk mundet, nuk ka kush drejtën morale të kërkoj këtë sakrificë demokratëve, që të rrim në mënyrë të parësyshme dhe të pandodhur me herët, të rrish 8 edhe 8, 16 vite në opozit, vetëm sa të piqe mund. Ne nuk kemi ciklin 4 vjeqarë, se mund të kisha dhe ndërheqin dhe 2017, por tek ne është formuar kë
8 vjeçari dhe psikologjikisht ndikon që okay, ndodhi, po të presim 8 vjet. Mund të kishte qenë më e dur ajo e 4 viteve përpara, por gjithsesi, për shkak të ciklit 8 vjeçar që është nga 97 nga 92-shi e këtej po ta marrim me gjithë ndërprerjen 97-s, është formuar si cikël. Pritëm kaq kohë, por nuk mund t'i thuash tetë të 16 vjet. Si mundet?